Kan kaluar 6 muaj nga koha kur prefekti i Lezhës Ndret Zdeda i dha dorëheqjen nga ky post për të garuar për kreun e bashkisë Mirdi, teksa vendi i prefektit në Lezhë vijon të jetë vakant. Këshilli i ministrave ende nuk e ka bërë një zgjedhje për këtë post, por me sa duket kjo qasje do të ndryshoj. Burime informacioni jo zyrtare pranë Këshillit të Ministrave bëjnë me dije për Report TV se Adrian Leka pritet të emërohet prefekt i ri i Lezhës. Kjo do të vendoset në mbledhjen e radhës të Këshillit të Ministrave, ndërsa mësohet se kandidatura e Lekës është mirëpritur nga strukturat e Partisë Socialiste në bazë në Mirdit, Lezhë, Kurbin, por edhe nga ato të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Adrian Leka, doktor i shkencave juridike, më herët ishte ndër kandidatët e mundshëm të Partisë Socialiste për Bashkinë e Mirditës në zgjedhjet e 21 qershorit, por strukturat e kësaj force politike vendosën të zgjidhin kandidaturën e Ndret Zdedës. Aktualisht prefektura e Lezhës drejtohet nga nën prefekti, i cili është i komanduar, ndërsa mosmarrja një vendimi për prefektin e ri ka krijuar vështirësi në funksionimin e këtij institucioni. Më herët për prefektin e Lezhës u përfol ish kryekomunari i Shëngjinit, Salvador Kaça, i përfaqësuesi demokristianëve. Emri i tij u lakua në zgjedhjet e 21 qershorit si një nga kandidatët e mundshëm të Partisë Demokratike për Bashkinë e Lezhës, por më pas kandidatu vendos Fran Frokaj.